Faleminderit që zgjidhni të qëndroni në shoqërinë Vila 24. Jemi në këndin e dashur të kuzhinës me Idën. Mirëmëngjesit gjithë anëvisave, mirëmëngjesi Bruna. Mirëmëngjes. Un kam nisur me një herë nga recetat, por do ju shpjegoj përpara se çfarë do të bëjmë sot. Sot do të bëj kunguj të mbushur dhe do të bëj dhe një kek shumë të butë me fiq dhe me lajthi. Doja ta bëja me arra, po zgjodha lajthit se e kam pak të vështirë nga që kanë dalë arrat e reja dhe nuk po i gjej më paketimet edhe kanë një. Megjithatë, si gjithmonë ti thua që mund të përdorni arra në varësi të shijes që do të zgjedhin. Po dhe lajthit shkojnë shumë me fisht, shkojnë shumë. Atëherë, t'ju tregoj recetën e kripur fillimisht, i keni të dyja recetat fantastike për fundjavë. Janë recetat që duhet i bëni me dëmos të mund t'i përgatisni në fundjavë dhe kam kunguj të mbushur. Ka filluar me njëherë nga puna, në mënyrë që të zbutej pak qepa, bashkë me karotën. Një qep e grirë në kubik dhe një karot në kubik dhe ajo. Gjithashtu pasi u zbutën të dyja, shtova dhe të brëndshmet e kungujve. Do ju tregoj pak për të brëndshmet e kungujve, por për para dua të shtoj këtu 300 gram mish të grirë, në mënyrë që të vazhdoj me procesin dhe të shtoj edhe të skuqen edhe këto në mënyrë që të vazhdojmë pak. Kemi kohë sot Bruna, kemi besoj. Ne përpiqemi të marrim maksimumin e kohës për të shpjeguar në detaje se si të përgatitet receta dhe të mos ketë më paqartësi edhe dyshime. Atëherë, na kemi recetën? Po, 6 deri në 7 kungu, un kam marr 6. 300 gram mish të grirë, 100 gram oriz, një karot, një qep që jam duke i skuqur në vaj ulliri, kam këtu kopër dhe majdanoz, të cilat do t'i shtojmë pak më vonë, piper të zi dhe do të bëjmë kremin ose atë lidhjen me dy të verdha vezë dhe një lugë nisështe dhe lëngun e një limoni. Pra kjo ishte receta shumë e thjeshtë. Këtu janë duke u skuqur të brëndshmet e kungullit, qepa, karota dhe mishi i grirë. Ja ku janë, tani Bruna ti do të kalosh këtu tek tigani. Patjetër, do ta bësh pak shumë tek receta e dytë që të tregosh të gjithë përbërësit. Unë do të tregoj pak për kungujin. Kungujt, atëherë çfarë u kam bërë kungujve? Kungujt i kam hequr të brëndshmin me, ja, se këtu. Dhe ja kam hequr, do ju atregoj tani se si. A sa thjesht. Kam këtë mjetin, se e dini që unë përdor në guzhin, si këtu edhe në shtëpi të gjitha produktet nga të skoma. Dhe këto janë fantastike, i ka të gjitha dhe kam thënë gjithmonë që të lehtëson punë në guzhin. Atëherë, çfarë bëj? Me këtë, në mes, mund të bëjt edhe me ato që qëron, që qëron perimet, që pastron perimet, heq lëkurën nga jashtë. Dhe këteja, dhe doli. Edhe unë në shtëpi kam gjetur një mjet alternativ, po kaq thjesht edhe kaq bukur nuk e bën. Shumë thjesht. Edhe me lugë bëhet, të kuptohemi. Unë kam gjetur një lugë të vogël, por me bish shumë të gjatë edhe me atë. Kështu e kam zgjidhur në shtëpi. Atëherë, këto i kam vendosur këtu në tigan dhe tiganin e gurit e kam me kapak. Ky është i preferuar i mundësisht çdo gjë ta bëj. Ky dhe uoku vdes për këto dyja. Bruna, të gjithave na ndodh që të kemi disa en kuzhine më të dashura, më të preferuara se të tjera. Tani do ta shtojmë edhe do të brëndshme në kungullit. Të fundit nuk ka problem se kungulli është shumë gatuhet shumë shpejt në fakt. Nuk do shumë minuta që të përgatitet, kështu që nuk po bëjmë ndonjë gabim në këtë rast. Dhe për pak do të shtojmë edhe orizin. Dhe si do t'i mbushim ne kungujt? Si do t'i mbushim ne kungujt? Kam marrë një çese pasticerie. Këtu brënda do të hedhë mbushjen e kungujve, mbushjen dhe do t'i mbush shumë kolaj. Thjeshtësojmë gjdo proces në shumë, shumë praktike. Të fshi pak duar që. Pa tjetër, se nga e kripura do kalojmë të kreceta e ëmbël, sa një rida që me ndonë që ditën e premte, të kemi edhe një recetë ëmbël, krasa saj të kripurës, sepse fundjava, na mbledh në shtëpi, ndoshta kemi më tepër kohë bashkë me fëmijët, kemi më tepër kohë, është e vërtetë. Po. Na e prezanton recetën. Receta tjetër është një kek shumë i butë me fish dhe me arra, por ju thash unë do të shtoj sot lajthi sepse arrat nuk i gjeta. Atëherë kam dy vezë. Do të jetë e sakt në gjithë informacionin dhe do të tregoj gjithë prapa skenën. Tani Ida, ti e di që zonjat që po na shohin në këto momente nuk e din gjithë
Po them, sfidën dhe vuajtjen tënde për të gjetur përbërësit. Ndërkohë ti do t'i tregosh të gjitha. Mund t'i thuash zonjave, kemi lajthit, por mund ta bëjmë me arra, mund ta bëjmë edhe me bajame apo jo? Edhe me bajame, edhe me bajame. Ja doli një alternativë tjetër. Me bajame bëra unë në fundjavë, në mos gaboj, në fundjavë dhe hikuaj gjithë keku, të shtunën e bëra e hyn me lugë. Atëherë kam dy vezë, kam këtu 100 gram gjalpë të shkrir. Kam 150 gram sheqer, 200 gram miell, lajthi, pak kripë, në mos gaboj është 120 ml qumësht. Këtu jam ja shojmë edhe një herë tavë, po, 125 ml qumësht. Atëherë si do të fillojmë? Do të fillojmë duke rrahur me mikserin e dorës sheqerin bashkë me gjalpin. Njaku e kemi dhe do të shtojmë vezët një nga një. Kjo është një recetë që unë ua kam treguar shumë herë. Sepse keku del aq i mirë, del aq i butë, është një recetë e cila unë të them të drejtën, është ajo që e përdor dhe për torta, të nderon, nuk të turpron, nuk del asnjëherë keq. Kështu që nëse doni të realizoni një ëmbëlsirë shumë të shijshme, por edhe të lehtë, e cila dihet që ka një rezultat shumë të mirë, është keku që po përgatit në këto momente Ida. Atëherë, duhet ta rrahim mirë që të shkri pak sheqeri, por duhet bëjmë kujdes se mos na pritet veza. Atëherë, këtu do të shtoj. Mos na pritet gjalpi, se thash veza, kur të shtojmë vezët. Atëherë, një nga një vezët, i rrahim. Kaq, shtojmë edhe vezën e dytë, e rrahim pra pak. E shetë si bëjtë kremoze. Kaq, shtoj qumështin. Qumështi e bën, edhe qumështi mundëson që keku të dali shumë i butë. Do të ashtoj morizin atje? Pa tjetër, edhe orizin. Nëse është momenti, po. Paralelisht punojmë edhe me recetën e kripur. Kras qepëve, karotës, të brëndshmeve të kungullit dhe mishit të grirë. Sa po shtuam edhe orizin. Edhe orizin. Pak fare të skuqen, do të shtojmë kripë piper, majdanos kopër dhe do të shtojmë edhe ujë, rreth një gotë ujë në mënyrë që ato të zihen pak edhe ta kemi kryer procesin, sepse në momentin që orizi do të fillojë të gatuhet brenda në kungull, do të hapet edhe do ta çaj kungullin. Runa, do t'jap edhe një fund tjetër unë. Më thuaj. Atëherë. Më bëj këtë. Po pse e bëjmë këtë? Nuk e qëruam, e gatuan më mirë, lejon që të depërtoj akoma më mirë brënda edhe kash. Dakord. Ja gjeta punën brunës. Po po, nuk më lë të ri kotë në kuzhinë. Gjithmonë ka punë për njerëzit që janë rreth e rrotull për të përfshirë në kuzhinë. Atëherë, këtu do të shtoj 200 gram miell, një majë gishtash kripë, dhe dy lugë me pluhur pjekës, baking powder, ju e dini shumë mirë, e përdorim gjerësisht në kuzhinë, sepse na i bën këto ëmbëlsirat, pitet, na i bën shumë të shkrifta, shumë të shishme, nuk ndihet për shembull siç mund të ndihet soda. Po e vërtet, nëse edhe mua nuk më pëlqen shija e sodës, në ëmbëlsira veçanërisht, por edhe në brumrat të ndryshme, siç janë pitet. Uj, këtu që të gatuhet. Dhe po shtoj pak edhe kripë këtu. Kripën, piper. Dhe në fund pasi të gatuhet, do të shtoj edhe majdanozin dhe kopërën. Që do të agri me gërshër shumë kolaj. Po, pra, është një proces që e ke shumë qefti atë edhe të regon çdo herë. Kështu është kur ke të gjitha mjetet e duhura. Edhe i bën gjërat. Edhe shpejt, edhe bukur. I
Ida, ndërkohë që ti përgatit këtë proces të punës së kekut, a e dëgjojmë edhe Brikenën, nutricionisten, se çfarë komentesh do të bëja ajo dhe të na tregoj se sa vlera përfitojmë në qoftë se konsumojmë edhe një produkt të ëmbël, edhe një recetë të ëmbël, dhe një kek me fruta. A e shohim tani, ndërkohë edhe Ida vjen me procesin e punës. Me recetën e ditës së sotme, sigurisht që normalisht nënat në fundjavë kërkojnë që të shijojnë dhe të rrisin shijen e ushqimeve të familjes së tyre, por dietologjia dhe nutricionizmi shkon drejt çdo njëri nga ne duhet të shijojë 1-2 ditë të jetë më i relaksuar, të ketë shije më të lartë të ushqimit, mos të jetë i sfrustruar psikologjikisht. Dhe sot ne jemi kek i butë me arra edhe fiq. Unë nuk do rri fare tek ingredientet e kekut në vija të përgjithshme, por do të përqendrohem tek fiqët edhe tek arrat, duke qenë se kanë element ushqyes të niveli të konsiderueshëm. Fiqët të njom apo të thatë, duhet pasur pa kujdes tek sheqeri kur i konsumojmë të thatë, se normalisht për të tharë kalojnë në disa procese. Kanë nga farat vlera ushqyese të larta për zorrët. Normalisht vetë farat favorizojnë që zorrat të lëvizin më shumë edhe ne kemi një tretje më të mirë, nuk shëndoshemi dhe bakteriet e mira të zorrëve kemi shumë të ushqyera. Patjetër që do të cilësoj që fiku ka një nivel sheqeri të lartë dhe duhet pasur gjithmonë kujdes nëse ne duam ta konsumojmë jo vetëm me kekun. Pastaj arrat janë omega 3, ndyrë shumë e mirë, esenciale, nuk prodhohet nga trupi. 30 gram arra në ditë ose bajame janë shumë të rëndësishme në që ne t'i konsumojmë çdo ditë. Arra është shumë e mirë edhe për fëmijët, për të rriturin, për moshën e tretë, gjithmonë do ta cilësoj. Mos kalojmë dozën se kanë një densitet të lartë të kalorive, se sigurisht që është yndyr dhe yndyra e arrave është një niveli të lartë. Por ama që ne të jemi të shëndetshëm, atë çka unë cilësoj esenciale dhe ne nuk e prodhojmë, do të thotë që është esenciale për organizmin tonë. Ju falenderoj dhe uroj që ta shijoni recetën. Edhe ne të falenderojmë shumë Brikena për informacionin që na jep çdo ditë për recetat që përgatit Ida në kuzhinë dhe kështu pasuron me informacion edhe zonjat që na shohin e përgatisin këto receta në familjet në shtëpitë e tyre. Ne ndërkohë kemi vijuar dhe Ida në këto momente ka shtruar pjesën e parë në një tavë të vogël, shtresën e fiqve dhe në rastin konkret të lajthive. Por ju mund të zgjidhni që të jenë edhe arrorë të tjerë, siç mund të jenë arrat apo mund të jenë bajamet, do të kishin një kombinim shumë të mirë me fiqt. Do të them edhe një çfarë bëra, pardje, bleva, kishin dalë arrat e njoma, edhe bleva gjysmë kile, dhe i vura për para, edhe djetë e pardje, i mbarova. Dhe përfunduan, po besoj të gjove Brikenën që duhet jemi të kujdesshëm, duhet t'i ham, por çfarë sasije duhet jemi të kujdesshëm. Ishi shumë mira në pak. Me siguri. Dhe kam tepruar pak, se edhe sikur jam shëndoshur i qik. Ida, atere, si vijojmë, do të ashtosh masën e përgatitur për para se të shkojmë në publicitet edhe fusim në furnë, çfarë temperaturë edhe sa minuta? Ja çfarë do bëj, një moment, këtu do të shtoj edhe sheqer kaf. Sepse? Sheqer kaf, sepse bën më kremoze, më e karamelizon, se tash kremoze. Ja, edhe sheqer kaf, do të shtoj masën dhe do të apjekim në 200 grade vendosim, po do 20 minuta dhe e mira do jetë që në fillim të ambulojmë dhe të apjekim të mbuluar dhe pastaj 10 minutat, 15 minutat e fundit e heqim atë dhe merë njërën e galak. Dhe pastaj do të servirim për mbys. Kështu që do të kemi mundësinë që ta shijojmë edhe me të ftuarin e radhës, që është Jorgo Pulla. Po, do të presim me siguri të dëgjojmë parashikimin çfarë thon yjet, ndërkohë në fund edhe ëmbëlsohemi, shpresoj dhe ai të vi me fjalë të mira. Do të thot më shumë për peshqit, ta marrë me të mira. Do jetë shumë i kujdesshëm tek peshqit, sepse peshqit në këtë rast po na përgatisin një recetë të shkëlqyer. Atëherë jemi gati që pasi i japim trajtën uniforme, ta vendosim në furrë. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në Vila 24. Çfarë po ndodh këtu? Tani, çfarë po ndodh? Çfarë nuk po ndodh? Kjo është masa me të cilën kam shtuar kopër majdanoz, një tufë kopër, një tufë majdanoz, këtu piper kripë, e patë si e përgatitëm në fillim që skuqëm qepën, karotën, shtuam mishin e grirë 300 gram, shtuam të brëndshmet e kungujve dhe pastaj i skuqëm i zjem, shtuam edhe 100 gram oriz, një gotë ujë me një gotë ujë e zjem, kaq, nuk shtuam më shumë, vaj ulliri sigurisht. Atëherë, kungujt ua tregova si zbrazëm në mes dhe këtu i kam
I mbusha, me çfarë ta kap që ta tregoj një bruna. Më thuaj. E kam pincetën këtu. Atëherë. Tu. Se ne kur ikim paketë të dyja. Po? Ja, I mbusha me një lukë të vogël në fakt sepse ishte nxehtë. Nëse mund ta tregoj me një lukë. Të lutem mos më digjesh Ida. Jo, nuk digjem. Nuk digjem, jo. Ja ke marrë dorën kuzhinës, por është shumë e qartë sepse ti bëre një zgjidhje shumë praktike që është ajo çesja. Po. Me të cilën mund të shtojmë kremin e ëmbëlsirave? Po, me atë qesën, por duhet që ta lëm pak të ftohet. Ja. Janë mbushur nga brenda, I vendosim këtu një gotë ujë, kam shtuar dhe një patate, një karrotë në copëza të mëdha, dhe kjo do të gatuhet me avullin. E kemi temperaturën të ulët. Do ta gatuajmë 40 minuta, e kam të 6-ta nga 9-ta. 40 minuta dhe patatet edhe karrotat do të gatuhet nga avulli që do të lëshojë kjo. Atëherë, në momentin që ne I kemi gatuar, nëse ujë nuk do të ketë, do të ketë avulluar, do të shtojmë akoma ujë. Në përgjithësi tenxhera duhet të ketë rreth një gotë e gjysmë ujë. Atëherë, këtu çfarë do të bëjmë që të lidhim këtë sepse këto quhen kunguj të mbushur me atë salcën me vezë dhe limon. Këtu kemi dy vezë dhe te dy vezë do shtoj një lugë nisështe. Kjo është më shumë, kjo është një lugë plot me majë, duhet më pak kaq. E shtojmë këtu dhe do të shtoj dhe lëngun e limonit. Dhe sigurisht edhe kripë. Çfarë do të bëjmë? Në momentin që kam baruar dhe ka një gotë e gjysmë me ujë, lëng aty dhe kungujt janë zier, janë gatuar, pra pas 40 minutash në temperaturë të ullët, po shtoj dhe pak kripë, do të bëjmë lidhjen. Çfarë do të bëjmë? Do të marim nga ujë këtu me lugë, do të ashtojmë këtu. Do të bëjmë lidhjen. A që edhe nuk pritet në këtë mënyrë. Po pra, 4 lugë, 5 lugë, po. 4 lugë, 5 lugë, kjo do të trashët dhe pastaj këtë, do të ashtojmë në tenxhere. Po. Do të ashtojmë këtu, pasi kemi bërë lidhjen, në fund nuk e japim dot se janë duhen 40 minuta. Po do të duheshin edhe 40 minuta kohë, kështu që apo sot është një ditë plot me zhvillime Ida dhe ne në fakt të bëm të pamundurën për të treguar sa më shumë receta deri në fund. Pikërisht dhe për të dhënë sa më shumë informacion që zonjat që do ta gatuajnë këtë recetë ta kenë të lehtë për gatimin e tyre. Do ta shikoni në fundimtare të Ballkan Web dhe në YouTube. Atëherë t'ju tregoj pak lidhjen kur të shtojmë këtë masën këtu tek tigani, tenxherja, mund keni një tigan më të madh të thellë, mund bëni edhe 10 kunguj sa të keni dëshirë. Patjetër. Atëherë shikoj çfarë bëni, do ta tundni kështu që masa të shkojë në të gjithë tiganin edhe të lidhet edhe me ujin e mbetur sepse tham një gotë gjysmë ujë, ne do të shtojmë rreth 4 lugë që të bëjmë lidhjen, 4 lugë gjelle. Gjithën këtu e tundim. Shkon kudo, ka pakun, të zjen pak dhe këto do të bëhen kungujt e mbushur me salcë limoni. Dhe do të bëhen fantastike. Dhe mos të harrojmë, kemi përdorur sot orizin bareti. E keni këtu, është oriz tradicional që është perfekt për të bërë edhe oriz të thjesht, pilaf, për të mbushurat, si që patë sot, dhe është një cilësi fantastike. Ida, të lumshin duart edhe goja, sepse na dhe ka shumë informacione sekrete sot, të dashur miq që mi kesha, uroj të kaloni një fundjavë të mrekullueshme. Mirupafshim, takojmë të hënën në Vila 24.